Ja ku jemi rikthyer, jemi gjithmonë së bashku, është ora 8:04 minuta, do të jemi rreth orës 10, kështu që kemi shumë për t'ju treguar edhe në këtë hapësirë, por e nisim me parashikimin treditor. Okej, sot e kuptuam që nuk është një ditë nga ato ideale tipike vere, por as pasnesër, as pasnesër. Si e dia? Të premten do duhet të presësh të premten. E po mirë, të paktën deri në emisionin së premtes dhe pastaj fundjavën. Po mirë, si do të jenë këto ditë me shi, do të jenë? Të qëndron pak të rifreskojmë. Të lutem Tanja, ku mund të kemi prezencë? Po sigurisht, ku në çfarë orë dhe më thuaj atë vogël të rrugëve ku jeton. Lagjë. Pra sot janë, çfarë do të bëjmë? Të japim disa detaje dhe rifreskim të kushteve të moti për ditën e sotme, vranësinë në të gjithë territorin shqiptar, rreshtin në të gjithë Shqipërinë. Nuk shpëton as ska jugor dhe jug perëndimi i cili paraqitet për rreshje. Von pasdite edhe në jug dhe jug perëndim do të ketë rreshje. Rreshjet do të jenë të pakta përgjithsisht në jug, por rrebeshje të shpeshta gjatë pasdites në zonat qendrore, kryeqyteti, Elbasani dhe deri afër Beratit është dhe zona e cila ka dhe do të ketë dhe intensitetin më të lartë të rreshjeve në pasditën e sotme. Pjesa tjetër e territorit rrebeshje më të rralla, më afat shkurtra dhe sasi më të pakta të rreshjeve. Për sa i përket temperaturave, thamë që ka një rënje të ndjeshme të temperaturave sot në mesditë dhe në vijim në veri dhe në zonat malore dhe më pas nesër në mëngjes dhe në vijimin e presim rënjen dhe freskimin e kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar. Ndërkohë nesër kemi rreshje më të pakta, më shumë intervale me kthjellime, sigurisht që rreshjet do të jenë në formë rrebeshësh, përsëri më shumë në më të shpeshta rrebeshjet do të jenë në zonat qendrore dhe në lindje të territorit, ndërsa dita e njëjtë rrebeshjet i ka të fokusuara kryesisht në jug dhe jug lindje dhe shumë pak në qendër, thuajse as pak në zonat veriore. Për sa i përket vlerave termike, pas një rënje të ndjeshme të temperaturave në mesditën dhe pasditën e sotme në veri, një rënje më të lehtë në zonat qendrore, ndërsa jugu ruaj një maksimum prej 35 gradësh edhe në mesditën e sotme, nesër presim një rënje tjetër të vlerave termike në mëngjes me 3 gradë më pak, pra 12 gradë zbret minimumi në rang territori, një mëngjes mjaft i freskët këy në zonat malore, ndërkohë maksimumi zbret në 31 gradë Celsius dhe do thosha që 12 dhe 31 gradë Celsius janë vlerat tipike të verës në territorin shqiptar në kushtet të një klime normale në territor. Vijon rënja e temperaturave dhe gjatë ditës e njëjtë, ndërkohë vetëm të premten presim rritje të temperaturave nga mesdita dhe në vijim. Pse jo? E premtja e shtunëve djela tjenë mjaft më të këndshme me 33 deri në 35 apo edhe 36 gradë Celsius. Ky është informacioni treditor Kris Daulona, nuk e di sa të kënaqur jeni me kushtet e motit të premten dhe në vijim, po patjetër. Po, ka një rritje me 2-3 gradë në mesditë dhe më pas vijon rritja dhe në mëngjesin e mesditë pas të premtes. Por e marta sot, domethënë, e mërkura dhe e njëjtja do të ngjarë më shumë një nuk mund ta them një ditë e vjeshtë sepse maksimumet janë mjaft të larta. Sot në zonat jugore edhe mesdita do të jetë mjaft e nxehtë, 32 deri në 35 gradë Celsius, pavarësisht se në veri ndjeti moti i freskët që në këtë moment që flasim. Okej, okay, dakor, çojmë edhe nesër pastaj edhe në ditën e vijim se si do të shkojë. Mirë, Tanja, faleminderit. Tanja, faleminderit. Por flasim pak për sinën e verës, si më sa duket shton